A e di kush është ndryshimi që ndan biznesin që bën vetëm 500 euro në muaj nga ai që bën mbi 5000 euro në muaj? Ndryshimi nuk qëndron tek produkti, por tek mënyra e mendimit. Një biznes që ngelet në 500 euro në muaj mendon vetëm se si të kursej të paktën 30 euro çdo muaj. Ndërsa biznesi që bën mbi 5000 euro mendon se si ti investoj këto 30 euro çdo muaj që të arrisë më tej biznesin. Ndërsa i pari pret që klienti të vi vet, i dyti e kërkon atë në mënyrë aktive, duke komunikuar dhe duke krijuar sisteme që sjellin rezultat. Më tej akoma, ndërsa i pari e sheh marketingun thjesht si një shpenzim, i dyti e sheh atë si një levë që e ndihmon të rrisë fitimet më tej. Dhe ndryshimi ndodh kur ti ndalon së menduari si një pronar i vogël dhe fillon të mendosh si një biznes i madh. Nëpërmjet platformës Panairi Online mund të krijosh sisteme për biznesin tënd, të menaxhosh klient dhe ta përdorësh marketingun si instrument për rritje reale. Pra nëse je gati për ndryshim, komento 5000 për të marrë 7 fraza mendore që e çojnë biznesin tënd nga një që bën vetëm 500 euro në muaj, nga ai që bën mbi 5000.